Kthehemi në studio pas kësaj hapësire publicitare. Në valën e debatit të nxehtë që po zhvillohet në Partinë Demokratike, kryetari Salulzim Basha shpreh qëndrimet e tij në një intervistë ekskluzive për drejtorin e informacionit të News 24 Robert Rakiplari. Ndër të tjera Basha ju përgjigjet akuzave të Berishës që i ka cilësuar atë vrasës të atit politik, besprehër apo lider të thyer. Basha ka deklaruar ndër të tjera tani po e një vërtet Berishëm, prania të cilit në PD ka krijuar dualizëm në vendime. Basha deklaroi se besën e ka prerë Berisha, i cili përkundër premtimit që bëri, e përfshiu Partinë Demokratike në problemet e tij personale. Lidhur me kuvendin kombëtar, Basha tha se nuk mund të mblidhet kuvend me firma sekrete. Zoti Basha, procesi politik i Foltores, pas 2 muajsh fushate në bazën e Partisë Demokratike, ka arritur në një stad të ri. Zoti Berisha dhe mbështetësit e tij pretendojnë se kanë dorëzuar 4200 firma në zyrën e kryetarit të Këshillit Kombëtar të PD-s, zotit Edi Paloka. Cili është qëndrimi juaj si kryetari i PD-s për këtë akt? Zoti Rakiplari, ky është një moment shumë i rëndësishëm për Partinë Demokratike, për mua personalisht. Dhe këtu nuk bëhet fjalë për letra, po për demokratët, për gjithë demokratët. Për antarët e Partisë Demokratike, për votuesit tanë dhe për shqiptarët që na ndjekin. Për mua, nëse aty ka 5, 50 apo 500 firma të vlefshme, nuk janë firma, nuk janë letra, po janë demokrat dhe është detyra ime si kryetari Partisë Demokratike të garantoj që gjithë secila prej tyre të verifikohet sipas statutit, që është libri themeltar që mban bashk demokratët. Është kushtetuta që kanalizon vullnetin e çdo demokrati, mbron të drejtat e çdo demokrati, është ajo që mundson funksionimin e partisë si një parti demokratike si kudo në planet. Pa funksionimin e statutit, jemi në xhungël. Ndaj është e domosdoshme për mua dhe për çdo demokrat që çdo përcaktim statutor për thirrjen e kuvendit të respektohet. Për ndryshe, nuk është kuvend, është një thirrje në mal apo në pyll, por vetëm kuvend jo. Partia Demokratike ka vepruar dhe vepron në bazë të statutit. Partia Demokratike nuk është në ndrejtimin tim dhe nuk do të jetë një lëvizje dumbabiste. Ndaj është jetike që të gjitha përcaktimet statutore që tashmë janë të qarta dhe janë shpjeguar këto dy ditë në mënyrë shteruese nga institucionet e partisë të zbatohen. Por tek sa dua të them që mbajtja sekret institucioneve të partisë, atyre që pretendohen se janë vullnetet demokratësh për të thirrur kuvendin kombëtar, është një fyerje e madhe për çdo demokratë.